Në këtë 8 mars, bashkëshortja e kryeministrit Linda Rama ka zgjedhur të dalë në mbrojtje të së vërtetës dhe të verë në dukje cënimin që i bëhet gruas si figurë publike. Në një pritje me gra drejtuese, biznesmene dhe gazetare në Pallatin e Brigadave, Zonja Rama mbajti një fjalë emocionuese me rrëfime nga jeta personale. Kam parë që shpesh na qëllon edhe ne grave me profil publik. Ta gjim veten përballë një pasqyre ku imazhi jonë zgaravitet. Kjo më lëndon padyshim. Por mbi të gjitha më lëndon indiferenca e përgjithshme ndaj të vërtetës, të cilën ju, kush më shumë e kush më pak e keni provuar, në sensin e zbrazësisë që krijon brenda vetes përballë një cënimi të padrejtë. Sepse të gjitha dhe të gjithë për fat të keq jemi gjithnjë dhe më të prirur të mos i marrim seriozisht cënimet që na bëhen përdit, masivisht në këtë mjedis, ku shuplakat publike të akuzave, shpifjeve, fyerjeve janë bërë rutinë njësoj si klikimet. Zonja Rama ka ndarë me publikun edhe ndjesinë e bukur që i ka falur këtë mëngjes djali i saj Zaho. Sot në mëngjes, Zaho me sinqeritetin e një bebeje, duke më parë bukur, drejt në sy, më tha diçka që më befasoi. Mama Linda, ti je shumë e bukur. Kjo më çarmatosi dhe më bëri të mendoj se fjala që kisha përgatitur për të thënë këtu para jush, vlente të hidhej në kosh, dhe unë të besoja që e nesërmja do të jetë si kjo ditë e bukur plot diell 8 marsi. Edhe pse dita e gruas, Linda Rama nuk ka kursyer të vlerësoj bashkëshortin dhe kryeministrin Edi Rama pa e fshehur dashurinë për të. Këto vite në ndritat e një skene që nuk kam zgjedhur me dëshirë, po ku jam e detyruar që ndroj për hir të një dashurie të madhe. Është vetëm një zotëri i ftuar sot. I ftuar si një mbështetës i madh i barazisë gjinore. Vet kryeministri vlerësoi rolin e pazëvendësueshëm të gruas në shoqëri. Nga lartësia e 198 cm të mia, unë mund t'i siguroj të gjithë burrat se sa më pak frikë të kenë nga protagonizmi grave, aq më sigurt dhe të mbrojtur do jenë. Qeveria Rama ka në përbërje të saj 8 ministre nga 20 antarë që ka kabineti, duke u bërë qeveria e parë në historinë e shtetit shqiptar me numrin më të madh të grave.